Edhe në pjesën e dytë do të vijmë të flasim për energjinë, pasi janë 7400 biznese të mëdha, të cilat do të vijnë të sigurojnë energjinë elektrike me një çmim të rregulluar, pasi marrëveshja e arritur me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë bëri pra që liberalizimi, pra dalja e tyre në treg të lirë të shtyhet për në vitin e ardhshëm për shkak të çmimeve të larta me të cilat po tregtohet pra energjia në bursa. Janë pikërisht këto biznese të cilat kanë shfaqur një interes në rritje nga muaj në muaj për të investuar në panele diellore pasi janë në presionin e rritjes së çmimit. Që nga fillimi i krizës së çmimeve të energjisë elektrike nga vjeshta e vitit të kaluar e deri më sot, bizneset pra dhe numri i tyre ka pasur një rritje që pasi kërkojnë pra që të investojnë në panele diellore për të ulur varësinë nga furnizimi i korporatës për elektroenergjetike. Për të folur më shumë për këtë pjesë të sektorit të energjisë, un kam të ftuar në studio zotin Anduelçi Krezi, ekspert por e përfaqësues i një prej kompanive private. Përshëndetje, faleminderit që jeni në Kozon. Faleminderit, faleminderit. Zoti Shekrezi, çfarë mund të na konfirmoni si ka qenë ecuria dhe interesimi i bizneseve për sa i përket kërkesave për të pajisur me panele diellore? Atëherë nëse gjykojmë pak më para, po themi para periudhës së krizës apo të luftës, sigurisht interesi ka qenë jo fort i lartë për shkak se edhe çmimet në atë kohë të energjisë ishin ato që ishin në treg për çmime të rregulluara, të stabilizuara, sigurisht që trendi ishte jo fort rritës. Ndërkohë pas situatës që jemi sot, pra kur kryesisht kategoria biznesi që janë aktualisht në tregun e lirë, po përballen me çmime shumë të larta të energjisë elektrike dhe ajo kategori që pritet dalje apo pra këto 7400 biznese, të cilat dhe ato ndjejnë peshën për shkak se edhe atyre edhe pse me një çmim të reduktuar, gjithsesi kanë pësuar gati një rritje shumë të madhe, gati 100% të tarifës që ata kishin. Kjo për shkak edhe të tregut dhe të çmimeve që ka pësuar në bursa ndërkombëtare. Dhe sigurisht që kjo ka bërë që shumica e bizneseve fillimisht ndërgjësohen për nevojën e tyre energjetike dhe pastaj të mundsojnë të gjetin e alternativave, pasi që mund të jenë dhe vendosja panelëve diellore për vetë konsumin, pra për të prodhuar energjinë për nevojat vetjake. Kuptoj. Çfarë lloj biznesesh janë më shumë të interesuara, zoti Çekrezi, më së shumti prodhues, janë ata që kanë fabrika të mëdha apo? Sigurisht, kategoritë janë të ndryshme, por kryesisht janë prodhuesit. Pra prodhuesit e po themi industria lehtë ushqimore, industria e rëndë, sigurisht dhe industria e tjera që është pjesë po gjithmonë në prodhim të produkteve finale që kanë. Në dijenin time, ndoshta mund të ketë ndryshuar në një shifër e vogël, por janë rreth 270 vetë prodhuese të energjisë me kështu panele diellore. A është kjo një shifër normale për tregun në cilin jemi apo duhet të ishte më e lartë, duhet të ishte një treg edhe më i zhvilluar? Si jemi në raport me vendet e tjera? Realisht është një mendoj që është një shifër normale, nuk është aq e lartë se duhet të ishte, sigurisht që në krahasim me numrin, po ne kemi një veçori që po themi në krahasim me numrin jemi aty me rajonin, sigurisht që kjo shifër është e këtyre, po themi, e këti viti që po kalëm, që ka, po themi, mund të ketë pas një rritje me 200% të këtyre. Pas para kësaj nuk është i kështë këtë lloj trendi, sigurisht është normale, mendoj se duhet tjetë akoma dhe më lartë dhe bizneset duhet marrin masa, duhet ndërgjësohen, energjia tashme nuk është më një malë që duhet konsiderohet si një gjë sekondare, është një gjë primare tashmë, pra po kuptojmë që është shumë e rëndësishme dhe duhet ndërgjithson të marrin masa tyre për sigurimin e kësaj energjie. Anduel, ne deri tani kemi dëgjuar bizneset që janë të interesuar për të pajisur me panele, po a kemi individ, a kemi familjar që kanë shfaqin pikërisht të lloj interesi? Ka shumë interes për familjarët dhe individ, patjetër që po, por këtu ka një problem për shkak sepse procedura bërë në atë kohë kur ne bëm, po themi, atë uzim për matje neto të energjisë, ligji vetë nuk diferencon biznesin nga familjarë dhe procedura është po e njëjtë, po aq burokratike se sa për të marrë një leje nga një biznes për instalimin e këtyre, po aq edhe një familjar. Dhe praktikisht është po thuaj se demotivuese për një familjar të kaloj gjitha të procedurë burokratike për marrë një leje për të vendosë fund ditës dy panelit e këshpia tyre. Pra, ka interes, por kur shofin gjithë burokracinë dhe gjërat, pa tjetër që stepen demotivohen nga kjo gjë. Në fakt, që nga koha kur nisi kjo kriza e çmimeve në energji, në disa dalje publike edhe të qeverisë të kryeministrit, ka thënë që ne do hartojmë një paketë mbështetëse incentivuese për gjithë ato biznese apo edhe ata familjarë që duan të bëhen bashkë, qoftë edhe për të vendosur një dy panele në një pallat të caktuar.
për t'i dhënë më shumë shtys pra këti sektori. Sot që po flasim, në dijenin time, jemi në vend numëro, edhe pse çmimet e energjisë në bursa kanë filluar të fluturojnë në 500 euro megavatorin. Ajo që dua të them është që kemi një vit që flasim për krizë energjie dhe krizë çmimesh dhe jemi në vend numëro për sa i përket dhënies dhe mbështetjes së këtij sektori që është një amortizues real i krizës së çmimeve apo jo. Qen patjetër që nga viti 2019 kur është bërë skema e parë matjes neto të energjisë, nuk ka asnjë ndryshim tjetër. Edhe pse kjo skem nuk është plotësuar me të gjithë hallkat e saj dhe pikërisht ka mbet në gjysmë të gjysmë, për shkak se në atë kohë ne punuam dhe miratuam bashkë me institucionin shqiptar, po dhe ne si përfaqësues të grupeve të interesit, hartuam një uzim i cili hapte pikërisht rrugën instalimit dhe të këtyre planeve. Por në atë uzim është përcaktuar dhe çmimi për të pritjen e energjisë elektrike që vjen pas bilancit neto. Pikërisht, kjo gjë ka mbetur e paplotësuar. Disa interpretojnë duan ndryshime ligjore, duan etj., por në këtë rast mund donte vetëm pak vull net për të nxjerrë një tarifë për të pritjen e energjisë për të gjithë këtë kategori konsumatorësh, pra qoftë familjarë, qoftë bizneset. Sigurisht që kjo do të dojë një analizë, do të dojë një diskutim që sa çmimi e të gjitha këto, por mendoj se duhet filluar. Duke kthyer pyetjes së patjetër, nuk kemi asnjë lloj si tuash pakete incentivuese për motivimin e kategorisë së vetëprodhuesve, pa që të bëhet më motivuese si shtete të ndryshme, për shembull Italia apo vende të Evropës, po japin për këtë lloj kategorish mënyrë që njerëzit, pra familjet apo bizneset të instalojnë këto sisteme që janë lehtësisht e integrueshme dhe pa ndikim mjedis apo si. Për të na kuptuar edhe ata që mund të na ndjekin, domethënë ideja është domethënë e teplicës së energjisë. Nëse një biznes ka panele diellore, por të shtunë dhe të diel supozojmë nuk punon, ajo energji të paktën hidhet në rrjet, e përdor shteti, e përdor OSHE-ja dhe këtë ja u kompenson në një fazë të dytë. A funksionon kështu në vende të tjera? Funksionon pjesërisht, nëse mund ta shpjegoj pak se është edhe disi teknike, po do mundohem ta jap më thjesht. Sa më thjesht. Aktualisht energjinë që një biznes ka ditore apo një familjar e injekton në rrjetin e energjisë elektrike dhe kjo i njihet deri në bilancin mujor. Pra deri në nivelin 0-0 të llogarive. Nëse ke dhënë aq sa ke marr, atëre nuk ke asnjë detyrim. Problemi ndodh kur ti ke dhënë më shumë se sa ke marr në hargun e një muaji. Pra kjo të pritë që do të ishte që del në hargun e një muaj, do duhet të njëjë me një çmim. Pra kjo ka mbetur. Kurse pjesa e parë që një familjar apo një biznes injekton të shtunën dhe e merr të hënën, kjo i njihet dhe bëhet bilanci neto pasi instalohet një matës me dy drejtime në këtë rast edhe i njihet si konsum. Por nëse ai abonent, apo konsumator apo kushdo ka injektuar më shumë energji se sa ka marr brenda hargut një mujor, atëherë ja vetëm ajo tepritës nuk i njihet. Ne në fakt kemi për lidhje me këtë çështje kemi adresuar dy kërkesa Ministrisë së Energjisë apo institucioneve në të cilat mund të bësh në dy formë, ose kjo i kreditohet në muajt pasardhës, mënyrë që abonenti ta shtri atë në muajt e dimrit, ose ti njihet me një çmim dhe ti kreditohet në vlerë monetare. Pra një zgjidhje ka, duhet thjesht vullnet. E kuptoj, po të paktën argumentimi i qeverisë është që pikërisht injektimi këtyre në rrjet krijon më shumë humbje se sa përfitime për vetë operatorin, ndërkohë që kryeministri paracakosh hodhi edhe idenë që kjo nuk të bëhet një mbështetje për këtë lloj sektori, po pa u lidhur me rrjetin. A është e mundur teknikisht të realizohet kjo? Pa u lidhur me, nuk mendoj që e ka thënë të pa u lidhur me rrjetin, sepse nuk funksionon asgjë patjetër. Krijon një lloj autonomie, thotë. Patjetër, kjo është vetvete një autonomi, por rrjeti është i nevojshëm në çdo rrethant. Pra pa rrjeti nuk ka asnjë lloj sistemi që mund të funksionojë pa u lidhur me rrjetin. Patjetër që domon duhet parë, unë nuk mendoj që krijon kosto, përkundrazi mund t'ju, po sot ndoshta nuk është tema dhe nuk është diskutimi, mund t'ju jap shifra se sa kjo e lehtëson në rrjetin dhe se sa kjo është në dobi të rrjetit, sigurisht që do një lloj menaxhimi, do një lloj kontrolli le të themi të gjës, por është lehtësisht në përfitim. Atëherë si ka mundësi që vendet zhvilluara lejojnë dhe incentivojnë këtë gjë? Po nuk ka vullneti pra nga pala jon, sigurisht. Shteti shqiptar. Anduel, sa keni gjetur, po themi veten të mbështetur nga sektori bankar? Meqense investime të tilla biznesi kërkojnë një lloj fondi të caktuar, po themi? Sigurisht, ka banka të nivelit 2 që të tilla investime i konsiderojnë shumë atraktive dhe po themi kreditojnë deri në 100% të vlerës investimit,
pa kolateral apo pa qenë agresiv në kolateral të këtyre, pa në kërkim kolateral të klientit. Dhe sigurisht që kjo ka qenë lloj kemi procedura thjeshtuar apo patjetër ka paketa, ka banka të caktuara që kanë paketat mirëfillta për këtë lloj investimesh, do janë shumë atraktive dhe për biznesin kanë qenë një zgjidhje shumë e mirë. Sigurisht na është dashur vitet punojmë me këtë sektor të bankës apo të institucion tjera, të cilat arrin në këtë lloj pakete shumë atraktive për biznes. Zoti Shekreci, edhe një pyetje të fundit në të gjithë këtë situatë kaq të paqartë, çmimesh energjie që po kalojmë dhe që nuk e dim se kur do stabilizohen. A mund të themi ne se dielli mund të jetë biznesi dekadës në energji? Dielli është shpëtim për Shqipërinë, e padiskutueshme. Është, domethënë, është patjetër që po, sepse jemi shumë favorit, kemi shumë ditë me diell, në krahasim me rajonin. Dhe sigurisht kjo po shihet si alternativë në gjithë botën tashmë, në gjithë Evropën. Sigurisht dielli po shihet si alternativa më e qëndrueshme. Kemi vëmendje të shtuar. Dhe më e sigurt patjetër. Për fat shqyr paktën në pjesë dje filloi operimi dhe rifurnizimi me Nord Stream 1-shin, pra nuk paktën nuk do ketë një përshtjellim më të madh në treg, se kjo mund cilte një gjë shumë shqetësuese në tregun e energjisë. Por nga ana tjetër patjetër që dielli po shihet dhe këtu shtete ndryshme të fuqishme europiane po investojnë dhe po motivojnë teknologjitë ndryshme duke u bazuar në diell. Okay. Unë falenderoj që ndave me mua këto informacione. Faleminderit juve. Nderuar miq, kemi një shkëputje publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e tretë dhe do të ndrojmë temë. Do flasim për sulmin kibernetik të pahasur më parë në shërbimet qeveritare, vetëm pas pak.